ndonë se kanë kaluar më shumë se 12 orë. Ende gjendën njollat e gjakut të 21 vjeçarit që mbeti i vdekur pak metra larg shtëpisë së tij. Kanal 10 ka mësuar se i vrari Egzon Rafuna ishte fëmija i vetëm i familjes e cila jeton në lagjën Arbëria të Gjilanit. Ky është vendi ku mbrëmjen e SHN-s si pasojë e një incidenti me armë zjarri ka mbetur i vrarë një i ri, gjërsa një tjetër është plagosur. Familjarët e viktimës nuk pranuan të flasin para kamerës, mirë po prap atyre ata na thanë se deri tek incidenti dyshon se ka ardhur si pasojë e një konflikti mes të rinjëve. Remze Azemi, shef i sektorit të hetimeve rajonale të policisë të Kosovës në Gjilan, për Kanal 10 ka thënë se me të marë informatën, organet e hetuesis ka ndalë në vendin e ngjarjes. Si rezultat të hetimeve, si rezultat një punë intenzive në teren, kemi arritur që të identifikojmë disa persona dhe nga ta 4 persona jena arrestuar në brëmë dhe me urdhën me vendim nga prokurori për krimet rënda të njëtit janë ndaluar për 24 ndërsa në orët e hershme sot të mëngjesit është arrestuar edhe personi 5. Prokuroria ka dhënë detaje për rastin duke thënë se ngjarja dyshohet se ndodhi pas një mosmarrveshje rreth një borxhi. Ekziston dyshimi bazuar se me 8 nëntor 2021 rreth orës 20:40 minuta në lagjën Arbëria në Gjilan, afër shtëpisë të ndjerit ER pas një mosmarrveshje rreth një borxhi në të hollën e mes të pandehurve. Të pandehurit me ndashje kanë privuar nga jeta tani të ndjerin ER në atë mënyrë që të pajisur me dy lloje të armëve të zjarrit kanë gjuajtur 7 herë në drejtim të njëri tjetrit, ku nga shkëmbimi me armë zjarri kanë mbetur i vdekur i ndjeri ER. Ndaj të arrestuarve, prokuroria ka bërë kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit prej një muaji. Në përleshjen e SHN-s me armë zjarri është plagosur edhe një person. Ai ka marrë trajtim mjekësor në ÇKUK në Prishtinë. Drejtori i klinikës së ortopedisë ka thënë për Kanal 10 se i njëjti është liruar pasi gjendja shëndetësore i është përmirësuar. Mirë ka qenë një plokë ka portë të ishpuse me armë zjarri në kush. Edhe kanë pranu vetëm në tërqia, përshka të antibiotikve, edhe në duke të ka ura dhe të kanë mojë prapë policia kanë qënë burë. Ka qenë a iranë, veç një plokë, asë ka dëmtu ashtë në asë nërva të asem të qokënës. Vetëm një lendem e ka posë një plokë me plonë, të shpusë e këtë në kush. Për rastin, ka reaguar edhe kryetari aktual i Gjilanit, Lutfi Haziri, i cili ka kërkuar nga organet e drejtësisë zbardhjen e këtij rasti. Familjarët kanë njoftuar se varrimi i 21 vjeçarit do të bëhet të mërkurën.